Më datë 29 tetor, Turqia festoi 92 vjetorin e shpalljes së Republikës, me njësër aktivitetesh si brenda ashtu edhe jashtë vendit. Një prej tyre aktiviteteve u organizua edhe nga Ambasada Republikës së Turqisë në Shqipëri. Në këtë ceremoni, merrin pjesë zyrtar të lartë nga Shqipëria, diplomatë të vendeve të akredituara në Shqipëri, përfaqësues të medias, biznesmen, si dhe qytetarë turqë që jetojnë në vendin tonë, të cilët përsollën urimet e tyre. Ambasadori i Republikës së Turqisë në Shqipëri, Hidayet Bayraktar, duke përshëndetur të pranishmit, bëri një rezume të zhvillimeve më të rëndësishme që pas shpalljes së Republikës së Turqisë. Ai tha se Turqia, një nga republikat më të reja në Europë, ka marrë pjesë si antare themeluese në organizata që u japin përparësi parimeve demokratike, siç janë Kombet e Bashkuara, Këshilli i Evropës dhe Organizata për Sigurinë dhe Bashkëpunimin Evropian. Ndërkohë, duke u ndalur tek marrëdhëniet mes Ankaras dhe Tiranës, ai i cilësoi ato të shkëlqyera. Ai u shpreh se që prej fillimit të viteve 1990, nga rënja e komunizmit në Shqipëri, marrëdhëniet mes Turqisë dhe Shqipërisë kanë pasur ngritje, sidomos në aspektin politik dhe ekonomik. Bayraktar theksoi se të dy vendet janë të vendosura për të forcuar më shumë bashkëpunimin edhe në fusha të tjera. Bashkëpunimi i ngushtë me Shqipërinë, aleatën në NATO, theksoi ai, vazhdon edhe për çështje të tilla si terrorizmi ndërkombëtar, lufta kundër trafikut të narkotikëve dhe fenomeni i emigracionit, të cilat po dalin në pah në rendin e ditës në botën e sotme. Ndër të tjera, ambasadori vuri në dukje se Turqia, si antare e G20-s, ka marrë kryesinë e radhës me moton "Aksioni i përbashkët për një rritje gjithëpërfshirëse dhe të shëndosh". Më pas, ambasadori Bayraktar lexoi mesazhin e presidentit të Turqisë, Recep Tayyip Erdogan. E ndërkohë, gjatë fjalës së tij, ambasadori turk rezervoi një urim edhe për kombëtaren shqiptare të futbollit, për kualifikimin historik në kampionatin evropian.